Nura, ti, masi veç që testove, dalim të kja, je pro apo kundër? Cila është më e butë, më e mirë? Për që ta ko kanë 11 natës në këta. A i rëngoti ma shumë me krema, me sene. Pro apo kundër, Nura? Une prej që e kom bo hunën, operacion, Jom pro. une veç e kisha llogarit pjesën kur të kemi nevojë. Dhe me thonë, kur t'i bëjmë disa vjetë, që janë pjesa e rrudhave, ose pjesa e shëndetit, ose pjesa e nevojës qaq të madhe, unë po ndryshe kom pas qef edhe me bo edhe gjyksat, kom pas qef me hek pjesën e barkit, kom pas qef shumë sene, por në momentin që e kom bo hunën, se kom pas problem frymorje, unë e kom thonë kur një tem, ma as në anestezion, veç nëse bëhet në sen që do të me hi pa tjetër, se për ndryshe me hi për qef, edhe me bo diçka që ki me hek nashta një muj dit, nuk ja kisha preferu kërkujnën. Po. Edhe jam, tash se cila vajzë ka qef mu dok bukur e ma bukur, po kur nuk jena të knasht. Unë e kom bo për shembull hunën, edhe apet nuk jam e knasht, kam qef edhe diçka, për shembull, kam qef mollzat, po jo se s'pi bëj, jo po të proj, po me shku në tepër diçka nuk e kisha pas Me qef. që dhe boost pak e kitë, po, më. Po boost i kam, Pak, jo shumë. pak. I Ama kom s'e ke shkri tepru. tash një javë, i kom shkri dhe i kom bo 0.5. Vetë s'ja ke tepru më duket. Ja, normal. Bukuri naturale është. Po ga tyli po ka qef mja prek bush. I ka të Ja, lymë, i se ka ja të kisha lyme. prek. Ja kisha prek, po i ka të lymë. Ja, s'ka. Shëndrit? Unë nuk jam kundër ndërhyrjeve estetike sigurisht, po jam kundër gënjeshtrave, a din që nuk i pranojnë njerëz. Tash kena me folë ashtu dhe sa buke pjesë. Kemi me pasë edhe telefonata. Ti i ki boost e Unë jam për 0.5, Me unë jam për pranu. 2.0, kam nevojë Nura ato ta garantoj, po të buta i kam përgjithësi. Çka deshta me thonë është që ndërhyrjet estetike janë të nevojshme për njerëzit që kanë komplekse ose kanë nevoja që me pa vetën pak ma ndryshe, por ndërhyrjet estetike nuk janë për njerëzit të cilët dalin prej vetvetes edhe ma nuk i nje në realitet se qysh janë. Për shembull, ka shumë figura publike, influencer të ndryshëm që ma kanë këngëtar, nuk i nje realisht prej postimeve në rrjetet sociale, me bo mi po live ose qysh janë kanë të kalumën, tepër investim të madh kanë bërë në përftyrat e veta. Kur tha Nura, hunën e kum bo, po edhe njerë e kisha bo, s'di qysh tha, kjo hunën e ka perfekte, do me thonë, veç një ja bëfshë edhe naj birë në midis. Jo tha mollzat me i kisha tri bira. bo. Po i tash- Menoj nga.